Si kudo në mbar vendin edhe në qytetin e Durrësit ka nisur viti i ri akademik 2021-2022. Universiteti Aleksandër Mojsiu ka çelur dyert për studentët ku më shumë se prej një viti do të rikthehen në auditor. Kusht për zhvillimin e mësimit në auditor është paraqitja e certifikatës së vaksinimit ose test negativ PCR. Universiteti Aleksandër Mojsiu ka mirëpritur të gjithë ata ish maturant si zgjidhje për studimet e larta kanë bërë UAMD-n. Drejtori i administrimit dhe shërbimeve akademike në UAMD, Xhafer Rakiplari, u shpreh për kamerën e televizionit ton se janë rreth 2000 studentë që regjistrohen për vitin e parë dhe pritet që me raundin e tretë të aplikimit të ketë prurje të reja. Në Universitetin Aleksandër Mojsiu, për këtë vit akademik, janë regjistruar rreth 2000 studentë për vitin e parë dhe kemi, mos harrojmë, kemi dhe raundin e tretë të aplikimit i cili fillon së shpejti. Dhe u bëjmë të studentëve, maturantëve që të aplikojnë edhe në programet të cilat kanë ende numra për të plotësuar. A i thot se një numër i konsiderueshëm prej 1000 studentësh janë regjistruar edhe në ciklin e dytë të studimeve në të 5 fakultetet e universitetit. Deri në datë 18 tetor, që është dita e sotme, vazhdojnë regjistrimet për programet master, pra ne sot presim sërish të ketë interes për programet tona master, dhe deri tani janë regjistruar rreth 1000 student në programet master të 5 fakulteteve të Universitetit Aleksandër Mojsiu. Deri kur do zgjasin regjistrimet për ciklin e dytë të studimeve? Dita e fundit është sot, nëse nuk do ketë ndonjë afat tjetër të vendosur nga ministria, regjistrimet për master do mbyllen ditën e sotme. Rakiplari bën thirrje të gjithë maturantëve dhe studentëve të regjistrohen në një nga degët e universitetit, duke shtuar se regjistrimet janë të hapura edhe ditën e sotme.